Përshëndetje, përshëndetje dashur miq, takohemi së bashku këtë mesditë me Pajgjum këtu në Report TV, ku do të flasim për historinë e familjes Koçi. Ju të dashur miq që keni ndjekur historinë e Irma Koçit, një zonjë e cila ka qenë në studion e emisionit Pajgjum, ka rrëfyer historinë e familjes së saj dhe konkretisht të vllajit, i cili është ndar nga bashkëtusja dhe kjo e fundit është larguar në drejtim të paditur me vajzën 2 vjeç e gjys. Një histori e cila ka pasur shumë komente në kanalin tonë YouTube Pajgjum, por edhe në faqen tonë zyrtare shqiptaria.com. Ndërkohë shumë telefonata kemi pritur për këtë histori, ndaj ne jemi detyruar jo për ta rikthyer historinë për hir të komenteve që kemi marr, po pikërisht se ka reaguar pala tjetër dhe unë shpresoj që këtë mesditë të kemi dhe zërin e Jonidës, e ish nuse së kësaj familje që është komentuar gjatë në studion e emisionit Pajgjum dhe janë hedhur një lumë akuzash nga ish kunata e saj. Irma Koçi ndodhet me mua në studio dhe unë e përshëndes. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Faleminderit, Jonida, faleminderit. Vetëm përpara pak ditëve kemi qenë të dyja në këtë studio, ku keni pasur një përballje, mund të themi jo fizike, por nga ana tjetër e telefonit ka qenë vllai Irmës. Keni qenë shumë e irrituar në emisionin e kaluar dhe shumë akuza keni ngritur për ishnusen e vllajt. Po, Dita. Sepse familja Jonidës, sër që ne kemi, mami dhe babi ka pas probleme me Jonidën, i ka thirrë gjithmonë në shtëpi, dhe ata nuk e kanë vënuar në zjarr fare. Era fundit ka qenë që Jonida u deformu nga fytyra dhe nga duart. I tha mami dhe babi që merren i vizitojnë gocën se nuk është mirë. Ju keni treguar në të studio që Jonida ka dhe probleme të shëndetit saj mendor, ku është dhe kuruar. Po. Ku ju s'keni qenë në djeni? Jo. Ne babi i tha që vizitojnë te spitali 5, atje te 5-a nuk shkojnë vetëm ato që janë psiqik apo atje shkojnë të çdo lloj smundje. Dhe ja të Jonidës ka thënë që unë nuk e kam gocën psiqike. Me gjitha të, a i thaun do të mbaj dy jafta, do të vizitoj. Ndërko, e dashurima për gjitha ta që nuk nga kanë ndjekur në episodet që ne kemi transmituar, kur kemi qenë të dyja bashkë në studion e emisionit Pajgjum, ne kemi përgatitur një material dhe pikërisht dhe intervistën që kemi zhvilluar me vllajën e Jonidës, që kemi patur një lidhje telefonike dhe debatet e forta që ti ke pasur me vllajin e ishnuses. E ndjekim materialin dashumish dhe rikthehemi sërish në studio. Prej 9 muajsh nuk kanë asnjë kontakt me mbesën 2 vjeç e gjysëm, Ajla Dode, halla e saj Irma Koçi u drejtua emisionit Pajgjum për t'i bërë një thirrje publike i shkunatës së saj, Jonida Dode, që ditën kur 25 vjeçarja u largua përgjithnjë nga shtëpia ish bashkëshortit, i ka dhënë fund çdo lloj komunikimi të saj me të, duke mos lejuar që babai të takohet me të bijën. Haxhilami u martua me Jonidën në vitin 2017, ndërsa një vit më pas, më 16 shtator 2018, erdhi në jetë edhe gëzimi i tyre i parë. Konfliktet e vazhdueshme mes dy krushqive përfunduan në ndarjen përfundimisht të çiftit nga Tirana. Pra në momentin që emisioni kaloi në kanalin YouTube, erdhën mesazhe nga komente. Komente. Pra ju keni lexuar gjithë komentet në kanalin tonë në YouTube. Nga kushurin të Jonidës, jo po do qani më shumë, e mesajet të tjera. Po? Dhe unë pa të dite, i kam qua një ftesë motrës Jonidës, po? Në Facebook, jo të Facebook u im, apa një Facebook tjetër, po? Sepse aty më kanë bërë blog, edhe i shkruaj që unë jam Irma, Alla e Ajlës, që të kisha një komunikim në lidhje me gocën. Dhe ajo më është përgjigju, shumë keqë, ne nuk e kërkojmë atë dënën, se ne din që ajo është fëmija e vllajt tim, është fëmija jonë, është gjaku jonë. Por këtë gjë atë dënëje e kërkon gjykata që t'i japi vllajt tim atësinë. Sepse ata nuk kanë qenë të martuar. Jo, s'kanë qenë me celebrim. Vetëm kanë bashkëtuar, e qartë. Dhe ajo më ka thënë që na keni degeneruar familjen, ma keni bërë motrën të çmendur, ndërkohë që unë nuk kam degeneruar asnjëri Odeta këtu, unë kam kërku mbesën time, unë kam kërku gjakun tim, është një SMS e vetme, se vllai ka shumë SMS të Jonidës, ku i tregon që edhe sikur mos ta dua unë gocën, ai është gjaku im, është shpirti im, harroje, kjo është vetëm e imja, ti nuk ekziston. I thot Jonida. Po. Vllai i thot, ik më leracja në gjumë. Pa pikë edukate. Kujt i plasi? Ndërkohë që ajo është babai i fëmisë Jonidës. E kuptoj. Kanë bashkëtu bashkë, edhe ajo i thot pler. E pa edukat.
Dhe qa një rzili ku kërkon motra Jonidës, të tregojmë ne për të taku gocën. Nusja u largua për her të parë nga shtëpia një dit pasi lindi vajzën, ish bashkëshortja fali këtë, duke i kërkuar të kthehej sërish pranë familjes së tij. Jonida mbledh rrobat për herë të dytë dhe në gusht të vitit 2020 me vajzën në krah largohet për të mos u kthyer më. Do më përgjigjet dikush nga kjo familje? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Me vllajën e Jonidës flas? Po. Atëherë unë jam Odeta Dume, gazetare nga Emisioni Pajgjurmë këtu në Report TV. Ndodhem në transmetim live dhe jam pikërisht me ish-kunatën e motrës tuaj, Irma Koçi, e cila është në kërkim të mbesës së saj dhe njëkohësisht dhe mbesës suaj Ajla. Më fal, me thonë drejtën, se po bëhen si shumë këto gjona, çu a kupton, jo polici, jo po, po lënë më mashtrimet e tjetrës po. Po jo mashtrime shtuti, more, çfarë mashtrime shtuti, sa e mori motra jote çoj gocën në Greqi. E qoj gocën ilegalisht, ku janë ato prindrit të tur më teatërisht ngreshin fëmijës vet, ku janë? S'ma njefti e po të njofu ty se qa ftyre ke ti. Të lutem, mirë ma që të sovë, të kuptoj. Atire, të lutem, unë emrin tuaj nuk e kam. Të lutem. Ti ftyra jo të ke dalë, nuk e shpia në ke shku me 5 makina të lajtim për të vrafojnë tim. Që të sovë, jë ma të lutem. Dhe denuncire kem prokuroriti. Në fakt, kjo është historia, paka shumë e dëgjuam edhe në këtë kronik. Një debati fort me ste Irma dhe vllajt të Jonidës. E në fakt është e rëndë, ju keni akuzuar në të studio që ajo ka trathuar vllajt tuaj, ma dje ti ke ardhur në emision e fundit me disa foto. Foto të një personi ku ne jemi munduar mos të bëjmë publike foto në ati personi, por i ke mbajtur në duar dhe i ke treguar. Edhe komunikimi dhe çatimi që ka pasur Jonida dhe e ka trathuar vllajt tuaj. Ndërko, jeni e sigur, pasi është e rëndë kjo akuz? Po, jam shumë e sigur. Mosaroni, ju jeni vetë femër, jeni vetë nën? Po, unë jam shumë e sigur që Jonida ka pasi mardhënje tjetër në kraun e vlajti, sepse vlajim kishtë dyshimet e veta dhe u mundua dërsa arritit e kjo person, të komunikonte me këto person, dhe doli që unë i kam edhe këtu mesajet, ku vlajim është hequr si gocë. Në rritë sociale, kuptoj, ka hapur një profil falsë. Po, e ka provokuar. Po. Dhe ai e ka pranuar, në ka sot dhe foton e Jonidës, që kjo është, dhe Jonida i ka quar, kur ka ikur në Greqi, i ka quar këti qunit fotografin në Instagram bashkë me burrin e vetë. Unë i kam gjitha bisedat e vlajt me këtë person, plus që Jonida e kishtë edhe friends në TikTok, i ka kushtuar dhe një këngë Jonidës. A, është këngëtarë personin në fjallë? Nuk e di, bie kitarës si që kam parë në TikTok, që ma ka të regu vlaj, dhe më thot që, i thot, më thënë vlaj, që më ka sëllë fotografin me të shoqin që është martuar në Greqi, bashkëshortin aktual. Po, me Edison Muçon. Dhe thot, unë nuk duhet të ngacmoj, thot, se tani e është martuar, po pas ka qënë njëri pa shpirt, thot. I qartë, Irma, ndoshta, duhet të them dhe duhet të bëj publike për të qënë transparente. Ky person që ju po flisni këto momente dhe pas këni pasur komunikim dhe ju ka treguar që ka pasur një mardhënje me Jonidën gjatë kohës që aja ka qenë martuar me vllajin tuaj, është lidhur me emisioni Pajgjurmë. Fillimisht, na ka marrë bashkëshortja e ti. A i është i martuar? Ja, nuk është i martuar. Ja. Atëherë, unë po them atë që... Okej, është... Dakord. Ka arritur të zbuloj, stafi e emisionit Pajgjurmë, jo ka arritur, se ne nuk bëm kërkime për të gjetur këtë person, në mënyrë absolute. Këta persona e erdhën tek ne. Fillimisht nga ka marrë bashkëshortja, e cila ka kërkuar që mos të përmënden me emrat, sepse e është i martuar. Jo, nuk është i martuar. Dhe më pas, ky person është lidhur me redaksin e emisionit Pajgjurmë, dhe unë kam folur vetë personalisht në këtë person, i cili ka kërkuar që emri ti mos të përmëndet dhe fotot mos të bëhen publike. Ne fotot nuk i kemi për publike, ato foto i keni ju në duar, ku i ruani si fakte, pikërisht që Jonida e ka trathuar vllajin tuaj, por nuk jam për publike, as komunikimin, ne nuk e kemi për publike dhe nuk kemi arsye pse ta bëjmë publike këtë komunikim, por ky person ka deklaruar që ka pasur thjesht një misi me Jonidën dhe asgjë më shumë. Ata nuk kanë pasur asnjëherë marrëdhënie bashkë. Jo.
Ato kanë qënë të lidhur bashk, sepse a i nuk është i martuar, a i tani më duket së është fejo, ka pak që është fejo. Do shta, mund t'jetë dhe kështu, por unë e di që bashkurtja e ti një nga ka marë në telefon. Jo, a i është beqar, ne jadim dhe shpinë, nuk është beqar. Jadim dhe shpinë se ku është, edhe kemi pytur, se ku është kjo person, edhe dim se ku është, ku e ka shpinë, jemi interesu, a i është beqar. Por, gjithësi, ti lëm këto, Irma, ka ndodhur çfarë ka ndodhur, fundja... Po nuk është e lehtë, Odeta. E kuptoj që nuk është e lehtë për familjen tuaj, për vllajin tuaj, por... Nuk është e lehtë, sepse të trathoj nusja duke pas në kra është... Absolutisht. Për në shumë e vështirë. Por, ndoshta, ajo është jeta e Jonidës dhe nuk duhet ta komentojnë... Jo, jeta Jonidës është ajo, po... Por ajo që ka qënë me vllajin tim, ka pas një lidhje tjetër. E e thoni në këtë studio, se nga ana tjetër është mohuar gjithçka. Po normal që do mohohet. Edhe djali në fjalë që është përmendur, që ti jemi të kujdesshëm, ma ka thënë, mos ta përmendim me këtë person. Jo, emri nuk e përmend, jo. Absolutisht. Bëjmë publikazi nga ky person. Jo, absolutisht. Ka deklaruar që nuk ka pasur marrëdhënie me Jonidën, vetëm thjesht kanë pasur shoqëri, shoqëri në rrjetet sociale. Në qoftë se mund t'i lexosh ti mesazhet, mund t'i jap edhe ty tim bash ti, ti shikosh. Që ky ka pasur lidhje me Jonidën. Pra, nga i komunikim që keni lexuar, nga i komunikim që keni në duar e keni printuar, tregohet qartasi që ata kanë pasur një marrëdhënie. Po. Ajo thot ka qenë një femër e pashpirt, thot. Iku dhe më la, iku u martua në Greqi, thot. Por, ndalimi pak tek jeta e vllajt tuaj dhe e Jonidës. A ka pasur në njërë dhunë në familjen tuaj? Jo. Kur flasë për dhunë, flasë qofta të fizike që është më rëndë, por edhe psikologike. Jo, Odeta, unë ju kam dhënë, është i 4 emision që bëhet për Jonidën, për gocën. Po, është i 4 emision kërë. Kur ka ikur Jonida që ka bërë debate, ajo nuk ka pas asim probleme me mamin, absolutisht. Ajo kishte probleme vetëm me vllajin tim, që vlajmë nuk i zbaton të undrat... Me njëri unë më të rëndësishëm, me bashkëshortin. Shumë mirë mund t'i regulonte. E qartë, ajo problemin e ka pasur me bashkëshortin e saj. Me neve jo, absolutisht. Jo, jo, nuk ka pasur gjë me neve. Por qëfar problemi ka pasur me bashkëshortin? Problemi ishte sepse kur ka shku vlaj ke vjeri për vizit me Jonidën, i vjeri është ngrejt dhe i ka thënë që ti të zbatosh urdrat e mi. Qa të the mund të bësh? Qa urdra shqitot vlaj? Të më vi këtu. Po gotë sa mund të ypja të buzit, edhe mund të vi, se unë jam nga më gjesi, dhe në darke jam në punë. Unë sa të vi nga puna në në gjarë, sa të shplodhem, sa të haj buke, sa të mbaroj ato punët e mija personale, shkon vonë. Dhe mami, gjithë po në i thoshtë Jonidës, Jonida, mere gocën, edhe shko ke mami jotë. Ose le e gocën sa e mbaju, dhe shko bëj punët mami tatë. Këtu ka ardhë i gjithë problemi. Dhe Jonida... Duket pak sa banale që ndarjet këtë ardhë pikërisht nga këto gjëra. Nga këto konflikte. Po, nga këto konflikte. Dhe Jonida nuk shkonte se donë të dhe vlajnë tim nga mbrapa, po të ashtë i burri është në punë. Ti mu të shkosh edhe vetë, se dhe unë vetë shkoj ke mami, kur du të shkoj, shkoj vetë. Nuk është nevoja të marrë dhe burrin me vete. Dhe kur kanë bërë debata të dite, mami ka qënë ke shpia ime, në orën 12 iku në shpi. Jonida ishte shumë mirë, ishte ullë me mami, këshën bë mua betë, këshën për nga i pje energjike, të dyja, se ma e këshën të përditshme. Po. Dhe i thotë mami, Jonida regullo gocën, se është shumë vapë, freskoje, dhe i bëj banjo, i thotë Jonida, se unë po mere me gjërat e tjera. Po, na i kini të rëguar të episod. Dhe Jonida është futë në dhonë, dhe mami ka njësë të bëj bukën e vlajtë, sepse vlajtë kështë thënë mami, co do ma bësh bukën ti. Ska si gjëtë keqe. Jonida, kur ka pa mamin, duke bë bukën, është ngrejt, i ka fut durët në fytë mamit tim. Asaj t'i vit turp, për moshën që ka mami im, së nëzdua të nëzirë gjyrat të tjera, së është turp të adëgjojnë njerëzit, a ju ka fut durët... Për konflikët që keni pasur në familje, kuptoj. është turp, ta një ishe mirë me vjerën, që të jupi 5 minutë që, që ke, a jo bukën fëmiz vetë po ja bënë. Dhe nuk azit të keqë, unë e kuptoj këtë pjesë. Por gjithësi, Jonida e ka denoncuar vlajnë tuaj për dhunë në familje. Po, kam dhe vendimin e gjyqit. Dhe qëfar u vendosë? Të vendosë në gjyq, vlajnë u paracit në gjyq. Po? Dhe gjyka ata i dha
15 ditë urdhër mbrojtje se kërkoj kjo me këmbgulje. Pra, Jonida është pajisur me urdhër mbrojtje? Një muja, 19 dita, 20 dit, nuk e mbaj mend se është këtu, e shkrujtme. Po? Dhe i erdhi letra tjetër e gjyqit, parë letra tjetër e gjyqit, vllajin tim arrestoi në rrugë, je person në kërkim. Ne e kishim bë gjyqin, dhe vllaji doli i pafajshëm. Ka fituar pavajsinë, pra nuk është mas një mas dhe i vllajit? Jo. Dhe, kjo në gjyq, po? Nxjerr një fotografi me sy të nxjerr. Edhe për atë fotografi, kam shumë gjëra për të thënë. Që ka vërtetuar që ka qenë e dhunuar në atë familje? Gjykata ja hodhi poshtë. Se? Nuk është e vërtet, nuk ka fakte, nuk mund ta marrin për bazë këtë gjë. Po si kishte mundur ta realizonte atë foto? Nuk e di, ajo është puna e Jonidës, është shumë e zjut. Ajo foto ka një histori tjetër, ajo foto e Jonidës. Nëse dhe kur e kanë arrestu vllajin tim, je person në kërkim për kanosje. Vllajin, unë dërzojnë veti, tha vllaj, sa të lejnë motorin diku që të vi me ju. Po. E kanë arrestu dhe ka shku avukati vllaj, të ka sjeru që ne jemi embarum gjyqin, se policia nuk e erdi ta arrestonte të atë ditë që ka shku Jonida e ka dënëncu. Erdi dy ditë mbrapa që ne bëm gjyqin. Dhe doli pa fajshëm në gjykat. Dhe kur shkoj në gjyqin e dytë, i erdi letër tjetër vllaj, sepse Jonida kërkonte një vit urdhër mbrojtje, po? Gjykata ja hodhi poshtë. Nuk arriti dot pajisje me një vit urdhër mbrojtje, por ka marrë një urdhër mbrojtje diku tek një muaj. Po. Ndërkohë, pse nuk ja ka dhënë atë sin vllai juaj vajzës? Po. Sepse Jonida kur ka lind gocën, kur e lindi gocën që në martanitet, Jonida nuk e ka prezantuar vllain tim fare si babain e fëmisë vet. Dhe kur ka dalë nga martaniteti, një natë ka nejtë në shpi, kjo shpia mami tim, po? Të nesme Jonida ka hik nga shpia, sepse atë ditë që ka dalë nga martaniteti, po? Është bërë një debat në shpi. Sepse jati Jonidës, erdi i alkoholizuar në shpi, sa i është 24 orë, 24 është i alkoholizuar. A i rri vetëm tapë. Erdi në shpi, atë dite, Jonida i tha mami që përgatitu, mami tha se do më vinë shumë njerëz ta, nga njerëzit e mitha, dhe mami nga gëzimi i parë, u përgatit goxha, dhe kur na vjen vetëm Arturi, bashkë me Tinën, me një tort një qese, pa krenci ka. Edhe nuk i foli babi tim. Babi mi tha mirë se erdhe, a i nuk i foli babi tim. Tashi, të vishë të krushku, mos i flasësh krushku, të futesh direkt të këtë dhoma e gocës, a i shumë mirë mund të thoshte, o krushk, në rëjmë besa, dhe shdoj gjë, u istë të poshë. Dhe më pas nisë në konflikte, dhe isa ajo të nesme në hiku, dhe u largua. Jo, të nesme në hiku nga shpia mami tim. Jonida, po, së bashku me vajzën. Po, së bashku me vajzën, dhe gocën e ka regjistru në qetas vlajtim. Nuk e ka lemru vlajtim, që unë po regjistru gocën. Vlaj e ka marrë në bas dy ditë, që ka thënë Jonida, ajde të regjistru në gocën. Ske pun ti me gocën, i ka thënë Jonida, sepse unë e kam regjistru... Se më duket pak e habitshme, në gjithësaj kohë e kësaj periudhe, vllai jot kishte të drejtat e plota të kërkonte atësinë e vajzës. Po. Pse është frenuar të kërkoj atësinë? Po, sepse ka bërë edhe lekët gati për të bërë ADN-n. Po, për të bërë analizën ADN-s, normal. I ka bërë edhe lekët gati, si ka thënë Jonida që ta bëjnë filan në vënd, se bëjnë më mirë. Po, si ka mundësi? Dhe Jonida nuk është paraqitur të klinika, i ka thënë vllajit tim dovi dhe nuk i shkoj. Irma, është habitshme, nëse Jonida i thotë ish partnerit për analizat, shkoni filan klinikës është më lirë që mos është penzosh para. Po, dhe nuk shkoj. Lëre mos shkoj, por aja nuk është sigur që babaj është aji? Nuk e di e di Jonida këto. Për ne është... Se më duke të habitshme. Për ne është... Edhe jep të gjërime që mos shpenzoj para. Po, për ne është mbesa jonë. Për ne. Për ju. Për ne është e jona. Jonida ka deklaruar që nuk është aji babaj. Po, ashtu e ka thënë vetë Jonida, e ka thënë gocës. Dhe për isë vërtet sa është nëna, ajo e di. Ajo e di. Mirë sa ajo nuk e di askurë, se me të e ka sila të fëmijet. Ne nuk e mohojmë kur. Kur në kurës. Familia jo nuk e mohon. Ajo është gjaku jo në shpirti jo. Kur e keni parë për e të fundit besën? Për e të fundit e kam parë... Një mund në bas ditë lindjes, vllaja kërkoj dhe për ditë lindje në gocës, se ne i bëm durata, po, nuk në edha. Pastaj i bleu mami shumë peshjeshe, ja të shumë në shpi, ajo nuk edha gocën, që ta shikonim neve, ne e festun vetë në shpi me kalamajt. Dy vjetorin? Po.
Dy vjetorin. Po. Pra, dhe... prerë të fundit e keni par... Një muaj mbas ditlindjes. Një muaj, ka qenë dy vjeqe. Po. Dhe po. Një herë pastaj mbas ditlindjes që e soli, po. E mori vlaj, ajo i tha mbaj e tha, ne mbajtëm, u gëzua jo sa ka hynë shpi, unë kam dhe video, ajo ju shedh mami duke qarë, duke gërthit, babit, edhe shkoj direkte të gjërat e veta, sepse kalon shumë gjëra në shpi. Irma, në fakt ka ardhur momentin ndjekim reklama dhe unë uroj dhe shpresoj që në pjesën e dytë ne të kemi Jonidën. Ajo ndodhet jashtë Shqipërisë, jeton në Greqi me familjen e saj të re. Më ka premtuar që këtë pasdite do të jetë në një lidhje Skype me emisionin. Uroj që ta kemi në pjesën e dytë, por unë dua të komunikoj e dashur Irma që emisioni është parë shumë dhe ka pasur reagime. E thash dhe në fillim të programit. Por ne na kanë kontaktuar edhe institucione ku Jonida ka trokitur. Po, edhe një shoqat e grave të dhunuara, po. Ku Jonida ka shkuar dhe është strehuar, po. Pasi është larguar nga shtëpia juaj fare. Dhe ka marrë rëndim te kjo shoqat. Jonida s'ka ndejt fare te ajo shoqata, Jonida ka marrë vetëm avokatën e asaj shoqatës, sepse jati Jonidës nuk e pranoi në shtëpi. Kur Jonida hiku nga shtëpia jo. Dhe unë për të qenë transparenti i kam kërkuar një vërtetim asaj shoqate që të më japi nëse Jonida ka qenë pjesa asaj shoqate ku merret vetëm me gratë e dhunuar dhe shoqata më shpërgjigjur në korale dhe më ka nisur këtë vërtetim, regjia të më ndihmoi me mbulimin. Jo, nuk ka qenë. Jonidën e kam bajtë dhe nuk besoj që shoqata mund të ketë arsye që të mashtrojë dhe të gënjej. Sepse do i lutem anxhini vërtetimin e shoqatës. Jonida ka marrë avokat atje ose kanë ndejt atje. Ky është vërtetimi. Ja. Një vërtetim që na i nis pikërisht shoqata që merret enkas me gratë dhe vajzat e dhunuara me probleme ku e deklaron në këtë vërtetim që Jonida Dode ka marrë shërbim pa pagesë psikoemocional. Po, për avokati, jo që ka ndejt. Dhe ndërkohë, të lutem, te linja e këshillimit për gratë dhe vajza, Jonida ka rëfyër dhe jetën e saj, që është një femër e dhunuar nga bashkëshorti, dhe unë sot ka pasur një komunikim të gjatë me zonjat e nderuara që punojnë në këtë shoqat, kur kjo cilat më kanë deklaruar këtë gjë. Kur kjo pas ka qënë e dhunume, pse gjykata ja hedh posh? Po ta shemi femra vetë, unë jam femër vetë, se jetë ta nuk është vaj. Urdhën mbrojtje. Si? A e fillimisht është pajisur me urdhën mbrojtje. Po 20 ditë. Dhe më pas ja hodhi posh. Dhe më pas është larguar, dhe kur është larguar nga shtëpia juaj. Dhe ka qenë në banesë prindërve të saj, nuk ka qenë arsyeshme dhe nga ana e gjykatës besoi për ta pajisur sërish me urdhën mbrojtje. O Deta, ajo ka shkuar te shoqata se un jam interesu. Po, ka shkuar te shoqata, ka marr vetëm avokatën që e ka përfaqësuar në gjyqin e parë. Papagesë. Papagesë. Atë Jonidën nuk e ka pranuar jati në shtëpi. Jo, dhe shoqata ajo është ndihmuar. Sepse shoqata i ka siguruar një vend pune, ka ndihmuar, i ka ofruar ndihmë. Po që të ketë jetuar në shoqat, nuk ka jetuar Jonida. Sepse jati, kur ka ikë nga shtëpia, po? Nga shtëpia mamit tim, ky baba, pse s'u ngrejt? Ore, pse merdi goca mund në shtëpi? Ku është arsyeja, që ajo bëri goca ime? Ku janë këto prindër? Ku janë këto prindër? Prindi që është prind, ka qetrin prej fyti. Pastaj, qofë se Jonida dhe ishte e dhunume, po vajim dhe ishte mrena. Dhe kur e kanë arrestu, më falo po, Deta, se du të them dhe këtë gjë, kur e kanë arrestu vlajnë tim, po? Që doli pa fajshëm, Jonida i ka thënë vlajnë tim, Haxhi nuk ta kanë bërë unë denoncimin, ta kanë bërë njerës të mi se duan të të fusi në burg, edhe ka qajtë. Okej, okay, do japim reklama në këtë moment e dashur Irma dhe do bëjt pa mundur që të lidhemi me Jonidën për të gjuar zërin e saj dhe pa dyshim që ju do përbaleni me Jonidën. S'kam frikun. Këtë mes dit në emisioni pa gjurën, por ndjekim reklama dashumish dhe rikthehemi në pjesën e dytë. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të dashumish dhe në këtë moment e Irma ne do bëjmë të pamundrën në stafi, mbrapa kujtave, po bëjmë të pamundrën që të lidhet me Jonidën, e cila jeton tashmë në Greqi me familjen e saj. Ndërkohë më tregove në fund të pjesës parë që mbesëm për herë të fundit e ke parë një muaj pasi ajo mbushi 2 vjeç. Po. Dhe ju mungon. Patjetër që më mungon. Sepse me vërtet atë e rriti mami Jonidës 9 muaj. Pjesën tjetra e kanë ndejt me ne, ishte shumë e afërt me mua, me fëmijët e mi, se vinte për ditë,
në mëgjes, në drek, në bazdite, vinte për dit, dhe ishte shumë afër. Këtë janë foto, të cilat ju i ruani si kujtim. Po, i kemi marrë nga TikTok-u e nga... E, i keni blidhë në përritë sociale. Po, në përritë sociale duke hapa adresa Falco, unë, kam hapë një Facebook, dhe aty i kam marrë Odita, sepse e në bëri blok në çdo anë. Pra keni përdorur edhe këto metoda. Edhe këto metoda. Duke kryuar një profil fals, duke bërë kërkes. Facebook-un që e kam hapë Ada, sepse Ajla i thriste gocës time, nuk i thriste dot Majda, i thriste Ada. Vetëm e vetëm për të parë fotot e mbesës. Vetëm për Ajlën. Vetëm për Ajlën. Vetëm për Ajlën. Po. Dhe na mungon Odita, na mungon shumë. Na mungon shumë. Ndërkohë... Ishte gëzimi i parë joni, se një vllaka. E keni vllat vetëm? Po. Edhe vllai, Gjiu, pa tjetër i mungon shumë. E përjeton mungesën. Shumë fare, Odita. Kështu ka qenë fati, kështu ka qenë kismeti. Po me shpresën e Zotit, doja arrim atë që dum ne. Sepse jemi në gjyqje sipër, në dje kishim gjyqje. Po. Asnjë nuk erdhi nga të përfaqësonte Jonidën. Dhe e kanë nxjerrë dhe person në kërkim, Jonidën. E cila është larguar, po, është larguar ilegalisht. Me vajzën, po. E kanë nxjerrë edhe Ildisonin, që e ka marrë përsi për këtë rrugë. Dhe të shofim. E kemi dhe mësu. E që për ju për luftoni është vlajtë marrë atësin. Ti api vetëm atësin. Ti api atësin. Dhe të vi goca bashkë me Jonidën, ti api vlajtë firmën, që duhet të ikë goca ta mamës, të ikë goca nga malet, që i ka riziku jetën fëmisë. Të nëzirë fëmini ilegalisht, nëna, të nëzirë fëmini ilegalisht nga Shqipëria. Shumë mirë, më në bënd të adënën, se ne nisëm gjyqin për këtë punë. Ajo hiku, nuk u paraqit në gjyqë. Tërko, Shubeta, më shkruajnë, e kuptojmë thënë që Halla e do mbesën, po si ka mundësi që babaj nuk e mori njërë guximin? Tani. Do shta, e ke një përgjigje, besë? Po, e kam një përgjigje, sepse Odita, babaj, unë prandaj jam këtu. Në emër të ti, në emër të gjithë familjes. Në emër të vlajt, mamit, babit, motrës, sepse vlaj, në vendimin e gjykatës, e ka, mos t'i afrohet gocës, nuk ka asnjë të drejtë, mbi Ajlën, pa u bëra dënëja. Pa u verifikuar. Pa u verifiku. Unë jam Alla, unë do t'a kërkoj deri sa t'ken frymë, unë bashkë me vlajnë tim përbëjmë shumë përpjekje, dhe jemi drejt finalizimit, të asaj gjyje që ne përbëjmë. Nësa ishë babaj biologjika të drejtate plota. Pa tjetër, dhe pa dyshim që gjukatë kërkojt analizatë dënësht. Ajo është goca vlajnë tim. Ajo është goca vlajnë tim, sepse në në gjanë. Në thanë që ërzjatë, janë për flokët ka qurella. Në gjanë nga ne? Në gjanë nga ju. Jonida le ta më hoj. Po ju roj, Jonidës që mos ta provoj ke vlaj vetë. Të mos ta provoj, se jeta është shumë e gjatë, jeta është portokal. Jeta është portokal. Mos ta provoj ke i vlaj, se e ka një vla. Irma, unë të tërgova që ne kemi pasur kontakt me Jonidën. Po. Dhe unë i kam kërkuar të më dërgoj disa foto të vajzës. Ajo mi ka dërguar realisht foto dhe video, ku duket që vajza është e lumtur në ato foto, në ato video. Do shta, gazetarët janë kujdesur që kanë mbuluar imazhin e vajzës, por mos ta bërë publike imazhin e saj, por ndoshta dhe nuk i japin fare. Kështu i them regjizorit dhe t'i heqin fotot e vajzës. Gazetarja Xhela Durishti është kujdesur duke i printuar fotot dhe mi ka sjell këtu. Dhe janë fotot e fundit të mbesës. Unë do t'i vënë dispozicion për t'i parë dhe në krasim me fotot që ti më ke sjell, pa dyshim që është rritur. Është rritur Ajla. Do t'i dërzoj këto foto për t'i parë pasi ju këmbulli që ajo është mbesa juaj. Kjo është kopja jonë.
unë s'do ta hedh posh kur dhe nuk e mohoj që kjo është mbesa ime. Jo një dalë ta mohoj. Jo një dalë ta mohoj. Por, do vi një moment që fëmija do rritet dhe nuk e di qa përgjigje do t'i japi fëmis. Nuk e di. Unë jam në merak për Ajlën, sepse të shpia ime ka pas një kujdes në maksimum, le të flasi Jonida, ta mohoj, ka pas një kujdes në maksimum, një vëmëndje, o zotë që të them. Dhe... Ajo në ka dërguar në disa video, video të cilat unë pas kujtave do t'i vënd dispozicion për ta parë në disa vënde të ndryshme, në park, në lokal, ku ndodhet me nënën e saj, dhe duke që është një fëmijë i lumtur, dhe po më tregon se unë gjanë juve. Pa. Dhe ju ka marrë malli. Pa tjetër, Odeta. Pa tjetër, Odeta, që na ka marrë malli, ta thashe dhe shpar, do zotë, Jonida nuk e provon ke i vlaj. Besë që Jonida ne kemi në këto momente. Unë të da përshëndes. Pa tjetër. E kemi në një lidhje. Jonida, të përshëndes nga Tirana. Përshëndetje, Odeta. Të falenderoj që të kam në këtë lidhje Skype dhe jam në studio me ish-kunatën tuaj, Irma Koçin. Në radhë të parë, si je me shëndet? Mirë. Si është vajza, Ajla? Mirë, Ajla është mirë. Gjithë ky emision... Jo vetëm ky emision, por edhe episodet, emisionet e tjera, janë zhvilluar enkas vetëm për Ajlën. Një baba, një hall, një gjysh, një gjyshe, në kërkim të Ajlës. Çfarë ka ndodhur, Jonida? Në rast të parë, nga videot që unë kam parë në YouTube, episodin e parë, do me thënë, të videos. Unë e kam parë shumë herë, po nuk kam reaguar. Nuk kam reaguar për arsye se unë prisja të ditë dhe jatë, ka kërkon të fëmijën e vetë. Ju pristi që ti ishte pikërisht ish partneri juaj, babai i Ajlës në këtë studio. Po, po. A është e vërtet që ju e keni mohuar atësin ku i keni thënë ish partnerit që nuk jeni ju babaj biologjik dhe Ajla nuk është vajza juaj? Ja ka thënë gotës. Absolutisht ja. Qa ma shtrudhë, në je i po klite tim, e, po ta kam thënë shumë herë, moj, unë ta kam thënë së. Ti e i po klite, je ma shtrudhë, oj, Jonida. Oj, Jonida dode. Duaj një lidhje vetëm e juve, pra ndaj kërkova një posa që unë të krasë. Oj, Jonida dode, je i po klite, je ma shtrudhë. Irma, të lutem, do t'a digjojmë. Je i po klite, je ma shtrudhë. Nuk dua, ja ka thënë gocës në shpi. Nuk dua të flasë ma të të lutem. Deri këtu. Atëre. Vetëm për asaj është shkaktarja. Unë jam shkaktarja, po ty të lumt, moj. Nga babai Ajlës. Unë të ndarë të ndaj babai jot, moj, o budalaj që të ndarë që babai jot. Dhe është të ndarë që ka dhënë e femër. Irma, të lutem. Irma, të lutem. Irma, të lutem. Irma, që të sotë, të lutem. Jonida, do të. Jonida, të lutem. Irma, më... O, Jonida. Më lërë të zhvillojë dhe unë intervistën me Jonidën, të lutem. Pa, pa, Jonida, e dashur, çfarë ka ndodhur konkretisht? Me steje është dhe zërin besës. Që në fillim të pejesës, po, të lutem, ato nuk më kanë dashur. Që në fillim? Ma shtruse, është për zotin. Po, të lutem, e dëgjoj. Që në fillim? Po, ju jeni martuar, jeni... Gjatë gjithë kohës, Irma ishte ajo që frymëzonte të nënën e vetë. Unë? Se qa bënim ne në shpi. Kur vinte ish vjera ime, po, që vinte në shpi, ajo vinte shumë e frymzuar dhe plaste sherri. Biles, qofse ajo e mohon dhe këtë gjë që unë do them, në momenti që unë kam qenë 5 muesh e 7 zanë, do ikshim në një dasëm,
Dhe ajo ishte shkaktaku i sherrit. Në dasëm, që dasëmemi? Dhe erdi, në basë gjithë debatit, tentoj të më vriste. O ma shtruse, o ma shtruse, o femër e degenerume, o femër e degenerume ti, punto që a infekcionin nga poshtë, o ftyrë, se ishe me mytë në qafën e mitrës, o plerë, që sot e ke atë fmitë në kra, plerë, gënjen Odeta, mos i paca të tre fmitë, sepse... Dëgjoj, Irman, Odeta një sekundë. U largua nga kjo gjithë, duhet jemi korekt. Jo, dëgjoj, Irman, Odeta. Mosaron, diqemi nga të gjithë. Odeta, dëgjoj, ajo shumë ashtruse, sepse Irma kur, më falë, Irma kur nuk kanë dërynë në punët e mamit, sepse kush është ai fëmi që do debate në shpinë e nënës, duke pas nënën unë të smurë, me tension, me zemër, me vdekje klinike, qa debate është dhe unë, u si shkoja njërë, ti pia një got uja saj. Do të dëgjojmë Jonidën, është shumë e rëndësishme të dëgjojmë dhe zërin e Jonidës. Jo, po me këto mashtrime jo. Po patjetër. Jo, jo, nuk jam dakord me këto mashtrime. Po patjetër që ju do i ktheni përgjigje. Çdo gjë që ai mund të thotë, ajo që e ka të gocë, aty Odeta e ka vetëm prej meje Odeta. Të lutem. Sepse ishte e smur. Po pak rëndësi ka, ta lutem. Mos flasim për gjëra që jo, jo. Unë jam femër, unë jam femër. Mos më hedhi poshtë. Që nuk është Odeta, dëgjoj më. Mos më hedhi poshtë. Unë kam vjedhë edhe shpinë time që ja kam sos asaj. Ti vit tur pasaj. E keni ndimuar, e kuptoj. E kam ndimu, e kam peshu, moj motër, e kam peshu. E kam peshu. Letë mjapi një sinjal regjia, nëse e kam Jonidën në këtë lidhje, ndoshta ajo u largua dhe nuk pranon që t'je sërish në këtë lidhje. Ajo është mashtru, kam shku me e vra, mos i pa qa fmit. Së unë se malë kojdo, që është fmija vlajtim. Ajo po. Sa e më shau gocën rrugatë, më gocën ime 13 vjeqe. Po të lutem, ti lëmë këto dhe të gjithë gjuhën e përbashkët. Po qa fleto, Odeta? Qëllimi këtë emisioni jo që të gjithë gjuhën e përbashkët dhe ju të keni kontakte me mbesën. Nuk është idea. Nuk shkoj me vratë, atë e ka vratë zotit, 2 kilë robësht. Nuk kemi ardhur në këtë studio, besoj edhe për ju, dhe për familjen tuaj që të ndimi. Por keni të drejtë, ti këteni përgjigje, po të kemi të matur. Dhe të lutem, sepse reagimi juaj, unë pa dyshim të gjuaj edhe versionin e Jonidës. Jo, po se pranoj dot, nuk e përty dot. A e ka të rritat e plota për të folur, dhe ju pa tjetë të këteni përgjigje. Po nuk e përty dot unë, Mojo Deta. Por më lijoni që dhe unë t'i bëjtë të tja saj. Nuk e përty dot unë. Ndërkohë... Pas kam shku me e vrapë, sësë më ndërëncoj mua, jo? Regjiat mi api një sinjal nëse e kam Jonidën. Ndërkohë e kam sërisht dhe e përshëndes dhe njerë Jonidën. Jonida, të përshëndes. Odeta. Të lutem, Irma, do më lësh të zhvilloj intervistën, pa dyshim. Atëre që të bëjmë një pakt të treja. Jemi të treja femra, jemi të treja nëna, ndiqemi nga shumë njerëz në këto momente dhe të jemi të kujdesshme. Ju lutem, edhe ju Jonida, edhe Irma. Pa dyshim që dhe Irma ka të drejt t'ju kthej përgjigje kur ju e akuzoni, por dhe ju keni të drejtat e plota, Jonida, të flisni. Ajo, Odeta, po. Ajo më ka akuzuar jashtë zakonisht shumë. Po, ju ka akuzuar, po, ju ka akuzuar që ju e keni travëtuar partnerin tuaj, pra vllajnë e Irmës, dhe kjo ka qenë dhe shkaku kryesor i ndarjes. Si? Ju e keni travëtuar partnerin, babajnë e Ajlës. Absolutisht jo. Po jo të që është normal. Unë kam qenë e gjithë kohës, dhe në qo se unë do ikja ke familja ime, do t'i lusja një javë para, gënjen. Që të shkoja ke familje ime, unë kam qenë kontroluar. E kontroluar me ti, biro zot. Biro zot, amon një gotë, amon së ta... Unë në veta nuk mund të flasë më shumë. Të lutem. Unë kërkoj një puntat në vete për të folë për të probleme. Por pa tjetër, edhe e ke kohën të gjithë në dispozicion e dashur Jonida. Vetëm të lutem, më të rego, si ka qënë mardhënja juaj me partneri. Me Gjion, e lë mardhëni që ke pasu me kunatën edhe me ishvjerën. Qënë zot, në zot. Më dëgjo. Po. Gjion, ka qenë njëri mirë. Mose përmeni emrin e vlajti ti. Të lutem, tani, Irma, të rego pa. Mose përmeni ti, s'ke ftyr ta përmeni është emrin e vlajti. Irma, po ju t'jo unë tani, të lutem, Irma. Të lutem, mos më të duro. Mos më të duro tani. A i është babaj, vajtë zësaj dhe nuk do t'a përmeni. Më të rëgosti ka qenë mardhëni me Gjion dhe tani është bësë normale që a fjallin tani si me Gjion ka qenë kjo mardhëni. Tani të lutem, po, po, më të rëgo, Jonida. Gjion ka qenë njëri shumë e mirë, ka qenë shumë e mirë, a i bëndë shumë për mua. Më kam bështet, ka pas momente që më kam bështet. Ka dalë kundra familjes vetë dhe më kam bështet.
Por në momentin që ju pas keni pasur raporte të mira me bashkëshortin, ish bashkëshortin, dhe kjo është gjë e rëndësishme, besoj unë. A nuk mendua si ty të rinj që të largoheshit nga shtëpia nëse ju kishit konflikte me ish kunatën, me ish vjerën? Ne u larguam o dita nga shtëpia, kur unë isha 5 muaj e 7 zane. Po? Ne u larguam nga shtëpia, erdi, ne do shkonim në Dasën, vjera tha ku do shkonim ju dhe filloj të debatonte. Gënjen, mami ka qenë në kuqin atë kohë, po gënjen moj o dita? Por që ti lëmë këto debate se janë shumë të ulta që diskutojnë. Mami ka qenë në Turqi. Kam shumë njerëz. Kam shumë njerëz që e din këtë lloj historie. Dhe ku kemi përfunduar ne? Po ju kanë nesër të njohin ty ke burgu, moj o ti, o shinat e trenit që të rafit shumë bu gruja ti çun që të ishte me nda. Që të ishte me nda ka burri. Ma man, moja man, mos po bë mua ndeshme, moj o nida. Mirma, të lutem, mirma. Vetëm të ndeshme mos po tregoj. Mirma, duhet të qetësohemi, të lutem, mirma, të lutem. E dashur Jonida, ju keni bërë një denoncim në polici, ku keni akuzuar babain e fëmijës për dhunë fizike dhe psikologjike. Jeni dhunuar ju në familje? Në base ka qenë goca 1 vjeç e gjysmë nuk ka bërë. Po, nga kush jeni dhunuar? Diu kujtë shumë nga motra dhe nga nëna vetë. Gënjen o dita. Jash zakoni shumë. Tani tha që bënd të mbas Jonidës, më... Ata thash dje që Gjiu ka edhe posh, më lutem, një sekond po, pa tjetër. Të thash dje që ka edhe posh mami dhe për këtë. Po, e ke thënë, është e vërtetë. Ta thash dje. E ke thënë që ka qenë mbështetje për Jonidën edhe po, madje shumë mirë se ka dëgjuar nënën e tij, një gjë që është deklaruar nga Irma. Po. Shumë mirë se e ka pas gru. Jam po, Jonida, po, më tregoni. Jeni dhunuar dhe nga kush jeni dhunuar? Se më tregove pak më parë që marrëdhëniet mes teje dhe Gjiu kanë qenë shumë të mira. Po, në fillim. Dhe më pas, ju keni bërë një denoncim për dhunë. A mund të përfundoj atë që nisa shfarë? Po, pa tjetër. Pa tjetër. Punën e largimit nga shtëpia, kur isha 5 muaj e 7 zane. Po. Debatoj Gjiu me nënën e vetë, debatuan shumë keqë. Irma, nga i nati që kishte, erdi dhe tentoj të më gjunte në barkë. Po pse ma shtro me të lënë qa zotin të njërë? Po pse gënjeni, pse gënjeni? O burgu, o shina të treni, pse gënjeni, pse gënjeni? Pse gënjeni, pse gënjeni, o ma shtru se? Irma. O ajdu të fmishe, qove gocën ilegalisht me ildison muqën nga ku qova? Të lutem, Irma, do që të gënjeni të lënë qa zotin? Të lutem, si duke të kemi probleme me... me internetin, me këtë lidhje, ndoshta e shkëput vetë. Janë gënjeshtra, o deta. Duhet të lutem. O deta, po nuk i për ty dot unë tani. Po patjetër, atë nuk po dal nga emisioni. Nuk i jap kohën. Nuk i televizive që ti kthesh përgjigje. Është mashtruese. Por duhet ta dëgjojmë Jonidën. O deta nuk ka çfarë të dëgjojmë. Dhe të drejtën e plotë të japun kohën televizive. Sepse unë nuk kam shku ke mami të flej një natë, të flej unë te mami im. Unë du shpinë time, du hallet e mia, fëmijët e mi. Ajo më luste të shkoja unë. Unë nuk i kam shku në shtëpi ta shqetësoj. Çaj nati kam unë. Po unë ku ta gjej që vllai im shkon mirë me nusen? Por gjithsesi, ajo që është e rëndësishme është që po nuk i përty dot. Jonida ka bërë një denoncim dhe ka deklaruar që është dhunuar në atë familje. Dhe kjo është akoma më rënd. Jo, deta nuk është dhunuar. Që nuk është dhunuar. Gazetaria Durishtit më japi një sinjal nëse e kam Jonidën. Do ishte vllai. Ka një problem me internetin, nuk po e kuptoj. Është Jonida ajo që e fik Skype-in e mbyll, vllai do ishte në burg sot për dhunë, çfarë flet o deta tash, s'ka logjikë mua bet. Të lutem, edhe një herë, vetëm e fik. E ka fikur Jonida dhe nuk dom duke të futet më në tras me ti. Tyra jo të flasi me mua o deta. Po të lutem. Ka të drejtat e plota të flasi. Jo të gënje jo o deta. Tash unë nuk erdha këtu të dëgjoj. Por edhe o deta dëgjon. Të lutem mirë. Kam shumë respekt. Po patjetër. Unë kërva të dëgjoj mashtrimet të Jonidës. Irma, duhet të kuptosh një gjë, që unë në këtë emision duhet të dëgjoj të dyja palët. Jo, unë e kuptoj që ti gardhe për të për Ajlën. Po patjetër, do ke shkon televizive për t'i kthyer përgjigje. Por më lër të dëgjoj Jonidën. Katër herë këtu. Po patjetër, ne ke pasur kohën prindrit e vet të përballen. Se kush është ai prind që s'do t'ia ngrej ballin fëmisë vet? Nuk duan prindrit të përballen. Dhe është vetë Jonida e cila sepse e din si është. Të lutem. E din shumë mirë çfarë fëmijë ka në detë. Të lutem, edhe një herë ju lutem të kemi Jonidën. Nuk e kemi. E tentojmë edhe një herë, marrim në telefon Jonidën.
dhe pa tjetër që do t'jap kohën televizive Jonidës që do flasi. Dhe Irma do më premtoj për ta dëgjuar dhe më pas Irma, pa tjetër do kesh kohën të në televizive për t'i kthyer përgjigje. Por më lejo të flas me Jonidën, e cila e ka fikur tashmë Skype-i dhe nuk pranon të futet. Tash ma shtrusa jo në djone njëf. Por qëllimi është të gjejmë gjuhën e përbashkët. I lëm çfarë ka ndodhur e dashur Irma. Odeta. Ajo që keni ardhur të studio është Ajla. Jo, vetëm për Ajlën, nuk më intereson Jonida. I harrojni konfliktet, harrojni çfarë ka ndodhur. Jo, nuk dua fare se si ka qenë kjo te shtëpia ime apo si problemi im është Ajla. Patjetër. Nuk më intereson Jonida fare. Dhe ajo është më e rëndësishmja. Ajo të më vënd të dali të flasi për marrëdhënie fëmi bab, më del mu më të regoni historikun e vetë. Të filloju nga historit e Jonidës, Jonida ma të burë që është. Ndiqemi nga të gjithë. Po, edhe ma të burë që është. Të lutem, Irma, ndiqemi nga të gjithë. Duhet jemi të kujdeshëm. Jo, jam shumë revoltuar. Ajo që është e rëndësishme është ta pyesësh dhe të flasësh për Ajlën. Jo, kam marrë për Ajlën. Nuk më intereson. Ti kujtoni njëra tjetër se çfarë ka ndodhur në familjen tuaj kur ai ka qenë nusë në atë shtëpi. Atëherë mund t'ia thuash që mos ti përmeni ato gjëna. Por të lutem, do flas në të momentin me gazetaren, gjithë atë lutem më ndihmo. Më trego çfarë po ndodh pas kuintave, pse nuk po përgjigjet. Jonida, kemi probleme me internetin, çfarë ka ndodhur? Të lutem, më trego. Po. Odeta. Po. Jonida nuk pranon që të flas më për shkak të Irmës. Për shkak të irritimit që ndodhi këtu në studio. Ndërkohë të lutem, mund t'i shkruash në këto momente, sepse ajo është online, që do ketë kohën e saj televizive për të folur dhe nuk do flasë Irma dhe më pas Irmës do t'japu një kohë televizive për t'i kthyer përgjigje. Të lutem, mund t'i shkruash pasi patjetër e dua ta kem edhe një herë Jonidën. Jonida e ka mbyllur internetin, por tentoj që të lidhem me anë të telefonit. Dakor, mund ta marrësh në telefon sepse e rëndësishme është që misioni i këtij programi është të gjendet gjuha e përbashkët e dashur Irma. Odeta, nuk më intereson Jonida mua. Jonida, nëse pengon vajzën që të flasim me babain, duhet ta kuptoj që Jonida nuk e ka sjellë vetme. Po këtë dua të them. Po jo të gjë, duhet të ma lësh dhe mua, të vazhdoj programin. Po japi mua historit që Jonida ka bërë të shpjegime, të filloj unë, duhen mbi 10 emisione të tregoj historin. Ju e keni akuzuar. Pa dyshim që ajo ka të drejtë, e vërtetë është. Po ajo ka të drejtë. E vërtetë është. Kthej përgjigje për atë akuzë. Ka akuza shumë të rënda. E ka tradhtu vllajin tim. Ka shumë akuza të rënda. Ndaj ajo ka duhet të ketë ajo të drejtën për të folur. Të flasi për atë. Të flasi për atë që unë kam akuzu. Jo të më shpifi mua gjëra, jo po ka ardha ajo me mraf mu në bark. A ka tru ajo? Kë do rafu në fëmin e vllajit tim? Ajo më shau fëmin, mu nuk e shaj dot gocën asaj se është shpirti im. Ajo po e shau gocën time, gocën ime fëmi 13 vjeçë. E ke rrugaçe rrugash, më tha mu. Si? A shajt një copë fëmije? Ti ke të drejtë, ashtë unë s'ta shajt do të fëmi, ty së shpirti im. Ti po. E da shurir ma. Të shumë s'ka marrë të qema shtrimet e Jonidës. Në Skype Jonidën, e dëgjuam dhe zërin e mbesës. E dëgjova dhe Ajlën. Që duke që ishte shumë afer aty. Gjojon, ti odita. Jonida mos thapi mua betet të kalume. Jonida të hapi si e mori fëmin ilegalisht, mua kjo më intereson, si e mori fëmin ilegalisht, si e mori guximin që e mori fëmin ilegalisht, ndërkohë që ishte në proces gjyqësor, po, bashkë me Edison Muçon nga Kuçova, e mori fëmin e nëzori nga malet. Kush është ajo nën që rezikon jetën e fëmis? Me vërte nënat ku gjenë të regulojnë jetën e fëmis. Po jo tani bërë të denoncim. Pa tjetër. Edhe në emisionin tonë dhe padyshim keni të drejtë për këtë pjesë. Nëse ka ndodhur vërtet shoku. Po ashtu ka ndodhur. Ju pretendoni se keni verifikuar dhe sistemin Teams dhe Jonida së bashku me Ajlën rezulton në Shqipëri, ndërkohë që ato janë në Greqi. Edhe këtë gjë e dëshmon dhe fakton pikërisht dhe lidhja që ne patëm me Jonidën, e cila ndodhet aktualisht në Greqi dhe ne flasim me një numër grek që është lidhur me ne. Ndërkohë e rëndësishme është që të keni kontakte me mbesën. Jeni drejtuar gjykatës. Pikërisht që babai të fitoj atësin, kur të bërë një analizë ADN-je dhe unë uroj që të ndodhi kjo gjë. E kërkon gjykata, Odeta, nuk e kërkojmë ne. Unë ta thash edhe para 2-3 ditësh që isha, ne s'kemi nevojë për. E kam. Ndërkohë regjia më ndihmoi me videon që e kam në këtë lidhje sërish të Jonidën. Jonida, të përshëndes edhe një herë. Përshëndetje. Atëherë e kuptoj që nga irritimi ke fikur edhe Skype-in dhe je larguar. Të premtoj në këtë momente që do të dëgjoj, padyshim, përderisa emri juaj është përmendur në studion e emisionit pa gjurmë. Ja ngritur një lumë akuzash dhe ti ke të drejtat e plota ti japësh përgjigje. Dhe të lutem Irma do m'japësh fjalën, ta dëgjojmë Jonidën deri në fund dhe ti do kesh kohën tënde. Atëherë Jonida,
sepse po shkojnë drejt fundit. Më beso për këtë pjesë, nuk kam dhe shumë kohë televizive. Çfarë ndodhi mes te dhe Gjuhë që ti vendose të merri vajzën dhe të largoshe përfundimisht? Nuk të dëgjoj mirë. Çfarë ndodhi mes te dhe Gjuhë që ti vendose të largoshe përfundimisht nga shtëpia? Shkaktari ishte motra edhe nëna e Gjuhë. Pra, ti pretendon në të studio që marrëdhëniet jo të mira me ish-kunatën, me Irmën që ka në studio dhe Vjerën, të detyruan ty të ndaje edhe bashkëshortin. Po. Çfarë ndodhi më pas? Edhe sepse ai filloi kotet që ndihmoi të kryer nga nëna dhe nga motra vet. Çfarë ndodhi më pas? Sepse ti raportet i paske pasur të mira deri në fund me Xhiun. Shkaku i ndarjes nuk ka qenë Xhiu. Ka qenë familja e tij. Në fillim të shtatzanis. Po. Unë me Xhiun kam kaluar shumë mirë. Po. Por në fund të shtatzanis çfarë ndodhi? Që po të shpjegoj as çfarë, që do ikshim në dashkë. Po. Dhe ndodhi ai konflikti që Irma donte të më gjunte në shkel. Dhe po, i doli vlaj për para. A e denoncove kunatën ato ko? Jo, absolutisht jo. Pse nuk e denoncove në polici? Për dhunën që të ushtroj. Babaj në ajlës. Sepse sot e dashur Jonida hidhen shumë akuza, të cilat nuk vërtetohen dot. Pra ju pretendoni se kur keni qënë shtatë zënë, Irma ju ka goditur, ju ka dhunuar fizikisht, gjithë të cilën ti do ta kishe bërë që në atë moment, ti drejtohesh uniformat blu për të bërë një denoncim. Dhe sot kjo gjë nuk vërtetohet. Ndërkohë, e kuptoj që ti pretendon që në atë familje është ushtruar dhe dhunë fizike. Por ajo që unë po kuptoj, e dashur Jonida, është që ti edhe momentin e fundit që e larguar nga shtëpia, marrëdhëniet i ke pasur të mira me Xhiun. Pse nuk e le babain të takoj vajzën kur ti u largove të shtëpia e u ktheve te prindrit? Në rast të parë dua të sjarroj edhe atë që nga putata e parë që po, thanë që unë dhe vajza jemi të humbura. Ne si jemi të humbura? Për babain po, për babain po dhe për familjen e babait. Je denoncume. Të lutem, ne si jemi të humbura, Odeta. Unë e di që nuk je e humbur. Në një farë mënyre edhe vetë familja e di që ju do jeni në Greqi. Mbas puntatës parë, po, që ka dalë Irma kë juve, të nesë ka thonë me motrën time, pse nuk kryoj një komunikim, Irma? Po pak rëndësi ka, e kuptoj. Që në fillim, pa dalë në emision. Nuk jam ohon kush të drejtë në babaj për po këtë duam dhe ne, Jonida, pati do t'jap, Jonida, këtë duam dhe ne, ndoshta dhe unë nuk ndihem mirë, ndihem në siklet, kur ju dëgjoj të dyjave që zdiheni me njëra tjetër, ish kunata me ish nusën e vlajt, ja të lutem, edhe unë nuk dua të bëj programet të tila, sepse misioni është fare i thjesht, të gjejmë gjuhën e përbashkët, ti e nëna, a i është babaj, ti nuk e mohon do të kur, babaj në vajzës. Ti nuk mund është do të ta mohosh kur babajin e vajzës. Unë se ka mohuar. Unë kur kam qenë shtatë zanë, i kam thënë Xhiu që ajde bëjmë celebrimin, dhe ai nuk e bëri se nuk fliste me njerëzit e vetë. Por, që ti lëm të gjitha, Jonida, beso, Irma të lutem, ndoshta do t'i përgjigjesh, por jo, i lëm. Jo, tap, ti vetëm një pytje. Ti lëm të gjitha më rritë. Jo, me jo një pytje. Sot besoj është një po, do t'ja bësh një pyetje të qetë. Patjetër, ja ku e ke dhe mund t'ja bësh një pyetje Jonidës. Si e mori guximin burri jot Elbison Muço nga Kuçova bashkë me ty e nxorët fëmin ilegalisht nga Shqipëria? Pse se vure babai në dieni ti që unë do martojnë, ti ke jetën tate, njëri s'të pengon. Ti ke jetën tate, nuk të pengon njëri. Të paktën, kur Xhiu të tha hajde të bëjmë atë dënën. Pse i gënjeve Xhiun? Që nuk viun ta bëj? Nuk të dëgjoj mirë, për çfarë gënjeva unë Xhiun? Atyre, të lutem. I the Xhiun, të tha Xhiu, hajde të bëjmë atë dënën. Po do vi the ti, ta bëjmë këtu, ta bëjmë aty, okay, u laveni ku. Pse nuk i shkove Xhiu të bëja dënën? A u përgjigj Xhiu apo e donte me të thënë për tu përgjigj për atë fëmijë? Po të shpërgjigj më se ditën e fundit që vllai, ditën e fundit që vllai ka pasur tato, ka hartë me qese ke qenë me nusën e vllait tat, ke qenë me nusën e vllait tat, kur vllai të erdhi plot, gënjen Odeta, të lutem, vetëm këtë përgjigje du.
Erdi son një qo. S'më këthej u përgjigje. Po të lutem. Po s'më këthej u përgjigje. Jonida, realisht, ju keni dal nga Shqipëria në mënyrë ilegale së bashku me vajzën. Si? Ju keni dal nga Shqipëria në mënyrë ilegale. Po je dënoncume për këtë gjë në zemër. Ndërkohë, Irma, po të tregon dhe po të pyet një kostisht, pse nuk e njoftove babajnë biologjik? Si e mori gjithë? Do shta, jo, nuk dua këto. Por unë gocën, i kam thënë gjiu për erë të fundit komunikimi jonë ka qenë kjo. E kisha gocën smur. Dhe i tha gjiu, të lutëm thash mund ma, se është pak e momentre se që është ke shpia? Jo, nuk ta jetë të momentre. Gjiu ka pritë aty së mami, tha. Po, po, po. Por shmija ime ishte me 21 temperaturë. Po, ka të momentre. Ka të momentra atje se vodhe të gjithë shpinë. Të lutem, po mirë prapra, të lutem tani se janë disa muhabete që po zhvillojnë që janë shumë të ulta. E kupton për një termometër që ti... Po, Odeta, e kupton e kupton e Odeta, dua ti bëj pytjen time tani. Po, ja bëre pytjen. Po, s'më ktheu përgjigje. Eldison Muço nga Kuçova, bashkë me ty, si e mori guximin të nxirë të fëmin ilegalisht fëmin e vllajit tim? Këtë përgjigje duan. A i me ndu të pasojat më mbrapa? Po, ligjërisht, vlajuaj nuk njët baba. Po, në që moralisht po them unë. Ligjërisht, e kuptona, ajo është një nën e cila ka se njët në fëmijë dhe babaj nuk... Se ishte, sepse ishte në proces gjysor, ky Eldison Muço, pse s'u ngrej të pyesi, kush është Eldisoni më ndjet aty afër, po le të jetë të bëhet fare. Jo, nuk ka lidhje. Ai i tha vllajit tim, a je i lumtur, ke qenë i lumtur me Jonidën? Jo, i tha, vllai im nuk i ktheu përgjigje, se unë tha nuk jam i lumtur ta me Jonidën, tha. Por të lutem tani, të lutem mos të vim tani. Atëre Jonida, Jonida. Ka marr Xhiu në telefon. Po tani të lutem tani, mos fusim po. Ka qenë vetë prezente, që shumë mos gënjesh shumë. Po. Të lutem tani i lëm të gjitha këto bisedat. Ajo që është e rëndësishme e dashur Jonida është që Xhiu patjetër i është drejtuar gjykatës dhe kërkon atë sil. Jo më është shpallur person në kërkim. Të lutem. Jo, vetëm ditën nuk të dëgjova mirë. Xhiu kërkon atë sil e vajzës. Xhiu kërkon atë sil e vajzës, po. Dhe ju nuk e mohoni që ai është babai. Nuk e ka mohuar. Atëre, po, ju e deklaroni që ai është babai biologjik dhe padyshim që ai ka të drejtat e plota që të ketë kontakte me vajzën. Ndërkohë, absolutisht që të ketë kontakte. Sa të bëhen këto procedura, të bëhet kjo analiza DNA-je e dashur të vinë Jonida. Të bëjmë ADN-n. Të bëhen të gjitha këto procedura, të bëhet analiza ADN-s të gjitha. A mundesh ti? Odeta. Që babai ti nxjerrësh në Skype, si që po fletë me ne vajzën, se besoj nuk ka asgjë të keqe. Që, ju nuk ka asgjë të keqe, por në ti e ke detyrim. Nuk të dëgjova. Atere të lutem, Jonida, të lutem. Atere, deri sa Xhiu të fitoj atësin, që të bëj gjithë procedurat, të cilat mund të zjasin, a mundesh ti babajt i nxjerrësh në telefon vajzën dhe të flasi? Absolutisht që po. Pse se ka bërë këtë gjë? Atëre, të lutem, mos t'i futemi. Pse se ka bërë? E rëndësishme që ajo po e deklaron. Dhe po e bën gjyq për këtë. Po e bën publike që është e gatshme t'ia nxjerrë vajzën telefon. A na lejon ne Jonida që numrin tënd apo të blesh një numër të ri se e ke personal, të blini një numër të ri që t'ia vësh në dispozicion familjes së babait dhe ata të flasin me vajzën. Nuk të dëgjova mirë, familjes së të Xhiut pra. Si familja? Më lejon ti mua që numrin tënd t'ja kaloj Xhiut apo nuk do t'i japësh numrin personal? Vetëm Xhiut personalisht. Vetëm Xhiut, se Xhiu është babai. Patjetër, Xhiut. Do t'ja jap që ai të ketë kontakte me ju. Kështu që nuk dua të mbaj më gjatë. Ne do të mos futemi konflikte. Të bëja DNA-n në Odeta, sun për këtë ka marrë studio. Po patjetër, këto procedura do bëhen. Po pra duhet vi ajo të bëja DNA-n në Odeta. Unë nuk kam mundësi që të vi në Shqipëri. Por do të detyroj gjykata e dashur. Do të detyroj gjykata më zonë. Që të rikthehesh. Se je person në kërkim, o i gotë. Të lutem, të lutem. Je person kërkim. Të lutem, mund të flasim edhe pas kujtave. Po është person në kërkim, është pali gjykata. Edhe me avokatin. Është pali gjykata. Edhe nga, me avokatin e studios, që si mund të procedohen të gjitha këto procedurat. Do të qoj edhe për atje në emisionin grek. Jonida, të lutem. Më një qik procedurat që folëm atë dite. Për ta bërë deronësime edhe një emision. Ose Edison Muço klandestin në shpi. Të lutem. Atëre, Edison Muço është bashkëshorti. Po, është bashkëshorti. Dhe nuk qëtë klandestin, ka bashkëshorte. Klandestin se ka një ilegalisht. Gjise si, janë të tjera procedura, e kuptoj. Po, dita, nëse gjë, unë kam dhe bashkëshortin tim këtu, unë qëpë se
Jo, jo, nuk dua ti, jo, të lutem, mos ti zgjasim konfliktin në studio, nuk e dua, bashortin tuaj, e përshëndes, e përshëndes, ndërkohë që unë dëgjoj zërin e vajzës aty. Ajlën. Është Ajla e vogël që i dëgjojmë zërin dhe pa dyshim... Unë shpresoj që ti kesh folur për babajnë dhe ata të mos ketë arruar babajnë e saj. Baba thret atë si i tha vllai tim, baba më thret mu. Ajla, është shumë fëmijë i zgjuar dhe mban mend gjithë shka. Të falenderoj, Jonida që të pata në këtë studio dhe shpresoj të reflektosh, sepse në fund të fundit e ke detyrim për vajzën tënde që mos t'ja humbësh kontaktet me babajnë. Jo, me që i shoh që... Të falenderoj, të falenderoj. Do s'ta do vi në gush, do t'a sëllë në gocën. Nga si pas këndave. Shqit, të t'a sëllë pra. Unë për këta jam këtu. Të falenderoj, Jonida, të falenderoj. Për jetën e Jonidës. Falenderoj që të pata në këtë lidhje. U janë për jetën e Jonidës. U pa tjetër. Edhe unë jam kundra që të flasim për jetën. Unë kam metra se të të dhe shqyqoqën për shpia. Në askush nuk kemi. Të lutem, të lutem. Mirma, askush nuk kemi të flasim për jetën. E dikuj tjetër. Nuk intereson. Ajo që mua të pakëtën, unë djeva mirë. Po, do unë djeva mirë. Për të emisionit tonë. Po. Jonida është e gatshme. Po. Që në atë moment që unë e pyeta e më tha numrin, kaloja me njërë gjutë që ju të keni kontakte. Pa dyshim ju e një futur tashmë procedurave, të cilat do zjasin dhe pa dyshim që a i do e marja të sin vlaj. Pa tjetër do e marja. Këshu që këtë gjë besoj dhe unë, dhe e që është më rëndësishme është që ju të keni kontaktet me vajzën dhe mos të ju mbisni, sa e që a e të vi në Shqipëri, sepse Jonida është në proces edhe ajo për i bashkim, për regullim letrash, që edhe ajo të udhëtoj në mënyre lirshme për të ardhur në Shqipëri dhe në Greqi. Po serdi ajo këtu, si dhe i mere tacia vlajtim, si dhe i pe tacia vajzës? Po pa tjetër, ka dhe format të tjera, do flasim edhe pas kujtave, që ju të merë një atësim. Por ajo që është e rëndësishme është që ju t'i dëgjoni zërin dhe të flisni me vajzën, sepse procedurat do mbaroj një ditë, a i do e fitoj atësim. Na u than sytë e balit, na u tha shpirë t'i zemra. Uroj mos t'a provoj ke vlaj vetë, them prapë. Zërin ja dëgjuam. Nuk do doja ta nxiste kur për para kamrës, për ta bërë publike imazhin e vogëlushës së vogël, dhe dua ta mbyll me një mesazh. Mesazhi im është që i bëj thirrje Jonida Dodes, Eldison Muchos, që fëmin ta sjellin në Shqipëri, që po na ndjekin, ta sjellin fëmin në Shqipëri, të bëhet ADN-ja, ajo se e don vllai im, ti bëjnë ADN-n, të mbyllin gjyqin, çdo njeri të shofë jetën e vetë. Po këto thirrje ja bëj që të vinë të bëjnë ADN-n. Të gjej mundësinë si hiku, ashtu të vi. Sepse i tha vllait tim në gusht do ta sjellë gocën në Shqipëri. Eldisoni. E qartë. Eldisoni, ai që ka deklaruar që do sillte, po do sjell gocën, tha. Do ta sjellë gocën, tha, sepse kanë bërë gabim ta që e kam çuar ilegalisht ta në Greqi. E qartë. Tani qoftë është. Gjithsinë do flasim edhe pas kujtave. Patjetër. Të falenderoj, Irma që të pata në studio. Në ndikim sërish këshillat e biznesit dhe ashumish, do rikthehemi në pjesën e fundi, pak minuta kemi në dispozicion, për dhe akushtojmë pasaportave, televizive, personave të humbër. I jemi rikthyer në këtë pjesë fundi dhe ashumish, do të sjellë në fokus disa histori, pasaporta televizive, persona të humbur dhe do të flasë për historinë e Islam Lumanit, një 27 vjeçar nga Prespa dhe ashumish, që ka humbur çdo lloj kontakti me familjen në 21 mars të këtij viti, po nga Prespa dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e këtij periudhë. Në ndjekim material që kemi përgatitur për Islam Lumanin dhe intervistën që kemi zhvilluar me babain e tij dhe rikthehemi në studio me shpresën që dikush mund ta ketë parë dhe mund ta ndihmojë me informacione. Ky është i riu nga fshati Kranj i Prespës së Maqedonisë së Veriut, që rezulton i humbur që prej datës 21 mars të vitit 2021. Dhembja dhe pikëllimi kanë pllakosur në familje që prej ditës kur Islam Lumani humbi gjurmët. 27 vjeçari që ka gëzuar shëndet të plot nuk u kthye më në banesë. Ai tha të atit se do të dilte për punë, ndërsa vendi ishte mbuluar nga dobora e dendur. Gjurmët treguan se ai ka shkuar në kampin e Kranjës, aty ku edhe u gjet vetura e tij e parkuar edhe me Chelsin brenda. Dhe tha bera një banjë, tha po rrymë nuk u ka dhe shumë keqë janë. Edhe mund drejt mua më tha nemi pak Chelsa të kere se më duen i thash ku do shkosh në këtë kohë, zben koha. Pra koha ka qenë... Shumë kishte borë, shumë keqë, ka pasur po. Abe pak më duen, tha. Edhe ja dha shumë Chelsa të... Por nuk u tregoj se ku do shkonte. Jo, nuk tregoj ti. Ka qenë në një humor të mirë, ju se keni kuptuar diçka tek djalja të mëngjes, po? Edhe...
nuk e ndjeva fare kur doli, e mori qeren, ki shkuar deri diku për një periudhë për një 5 minutave, ish këtër prapë në shpi, kish hyrë në shpi, kish marrë diçka, edhe ish larguar... Prapë në dalje të fshatit? Prapë në dalje, po kësaj radhe shkojnë në kampin poshtë, ku ishte edhe gjendur edhe qerja, mentojmë ne. Se makina aty, është gjetur, makina është gjetur... Po edhe qelzat aty ishin në makini, që se kishte traditët i linte qelzat në qere. Kur do ere kyçte, mbyllte qeren edhe i mirte qelzat me vete. Pasi 27 vjeçari u shduk, u zbuluan disa gjurmë në të borë, në parkingun ku ai kishte qëndruar, drejtimit cilve tregonin vazhdimin deri tek anijeta ankoruara në breg të lishenit. Gjurmë të cilat dyshohet se mund t'i përkisnin islamit. As ekipet e kërkim shpëtimit në lishenin e Prespës nuk kanë gjetur asgjë, qoftë edhe një shenjë të vetme. Po ma poshtë, rera, ku ashtë dukshin, do me thënë kishë bore dhe kishte një gjurmë që personalisht dyshoj se gjurma është mja e madhe, edhe apat janë të mëdhenjë. Që mund të jenë të djalit, po të islamit. Po prap dyshimi ishte aty edhe, jo është aty, jo së është aty. Filum, shkum pas gjurëmës, duhet dhe ato anijet ku dilnjën atje. Banorët e Prespës prej ditësh bën kërkime në liqen, në mal, në përkampe e në rethin, por që prej 21 marsit e diri më tani, nuk është zbuluar asnjë dhënë për fatin e 27 vjeçarit. Kështu ka humbur zhollë kontakti Islam Lumani dashumish, ky 29 vjeçar nga Maqedonia e Veriut, i cili u largua mëngjesin pikrisht të 21 marsit të këtij viti dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e Islam Lumanit. Ndërkohë që ka mbritur një dëshmi në familjen Lumani se është parë pikrisht po në Maqedoninë e Veriut, por familjarët dyshojnë se ndoshta ai riu 29 vjeçari mund këtë udhëtuar edhe drejt Shqipërisë. Ju bëj thirrje, nëse keni informacione, njihni Islam Lumani të 29 vjeçar, mos se zitoni, lidhuni me emisioni pa gjurmë, ne kemi dy numra në dispozicion që ndonë poshtë ekranit tuaj, për ju mund na shkruani dhe në faqen tonë Facebookut pa gjurmë Report TV. Dhe nga pasaporta televizive e Islam Lumani, do të sjell historinë e Skëndera Jazdi, dashumish, një 47 vjeçar nga Dibra, i cili ka humbur zhollë kontakti me familjen në 20 qershor të vitit 1997 nga Arta e Greqisë. Ne ndjekim material që kemi përgatitur dhe pikrisht dhe intervistën që kemi zhvilluar me dy vëllezrit e Skëndera Jazdit në këtë studio dhe rikthehemi sërish. Skëndera Jazdi ka humbur kontaktet në vitin 1997 nga qyteti i Artës në Greqi, kohën të cilën ishte nisur me të vëllain e tij në kërkim të një jete më të mirë. Por ky vit do të rezultonte fatal për jetën e tij, pasi zhduket pa lënë asnjë informacion për familjarët. Skënderi kishte shkuar edhe më herët në Greqi, që në vitin 1993 në Kardicë, që nga ajo kohë deri në 95-ën, Skënderi ka shkuar në Greqi dhe shkthyer disa herë, duke punuar me periudha disa mujore. Por pikërisht në vitin 1995, ai është nisur sërish drejt shtetit grek me të vëllain e tij, Gëzimin. Të dy vëllezërit kanë shkuar sërish për të punuar në Prevez te një pronar me emrin Dimitër. 5 muaj më vonë, vëllai i tij Gëzimi është kthyer në Larisa, ndërsa Skënderi ka qëndruar aty deri në vitin 1997, ku më pas dyshohet të jetë larguar drejt Artës, pasi nuk ka marrë paratë e plota nga pronari ku kishte punuar, kohën në të cilën të dy vëllezërit shkëmbenin biseda, deri në datën 26/1997, ku ishte edhe kontakti i fundit i tij me familjen. 96-ën kam punuar 5 muaj bashkë me vëllain deri në maj të 96-s. Po. Pastaj ai pronari nuk kishte punë, nuk ktheu. Në çfarë vendi të Greqisë? Në Arta. Në Arta të Greqisë. Pra, ju në vitin 1996 së bashku me vëllain niseni në Arta të Greqisë dhe punoni 5 muaj. Unë 5 muaj, kurse vëllai... Po? E s'kishte punë pranoj, u ktheva për Shqipëri unë, edhe vajta në Larisa. Po? E në komikojmë telefon në Larisa, dhe në 97-ën, në korrit 97-ën u ktheva për Shqipëri unë. Po pra su ktheva, bisedoja me të në qëshurë, më tha do hikin në maj, vëllai. Në maj, pasaj, e majtë pra edhe një maj, se kishte punë shumë. Bisedoja me vëllai, tha për një javë, tha do flasim prapë telefon. Pasaj, huma kontakte unë, mora në telefon në pranoj, tha është larguar, tha. Ai ju kishte treguar në telefon që do largohej nga Arta për të vajtur ku? Ju kishte treguar në një vend se ku? Në qytet tjetër të Greqisë apo do kthehesh në Shqipëri? Për Shqipëri e kishte. Për Shqipëri. Po. Ndërkohë pronari çfarë i komunikoi? Pronari vetëm është larguar kaq. Pastaj mora në telefonin grek tjetër të Dimitrin. Po.
Edhe ai na konfirmoi që un kam marrën telefon, ai ka ardhur me zitor, unë në makinë mi takuar, ai ka dërzuar 1 milion e gjysmë drami në atë kohë. 1 milion e gjysmë drami, po, pra e mbajti kënga 4 vite dhe ke i marrë ata lekën. Me një shiforin është zan që për punë lekësh, nuk ja ka dhënë në rrugën të gjitha. Pronari grek. Po. Pra me një nga pronarët grek e ki artës, një shifori. Narta, po. Po. E ka bërë pasaj me 100.000 drami, ka paguar me 9 vjet, edhe kanë bërë lafe, është larguar në këmbë. Ka marrë zitorin, i ka që taku me grekun të jetë me dhimitin, i ka druar legët atë. Ka hotuar me zitor. Me zitor, e ka takuar pronarin tjetër? Po. Dhe çfarë ka komunikuar me atë pronar? Unë i vajta ke shpia këti dhimitit. Po, ma të rëgot, çfarë i tha? A i tha që në fundi që shojë në 24-25, në gjëhet tjil, po? Morin telefon, duhet të cilë sa legët miruash. Edhe ai ajdi me zitor, unë në makemi dhe legët, sa më tha, miqë, se miqë e njojnë atin që i pritë gjithë, atin në Greci. Miqë, po, po, me emrin Miqë, po? Miqë. Edhe tha, më tha, këta legët miruash, në të hikë, kur të se të këthejmë, do vitë i marë këta legët. Po nuk i kështë të rëguar një adresë ku të shkonte? Jo, adresë farë, jo. Po konflikti që kështë pasur me pronarin tjetër, ja kështë të rëguar? Ja kështë të rëguar. Ju e vetë vla, ju komunikoj në këtë... Shumë ka kalu mi, ka punu në gjithësën. Ju a komunikoj në telefon vlaj që kishte konflikt me pronarin, përshka këtë parave ishin... Ja, vlaj, nuk e ditën e fund të rëzën me pronarin. Dyshime për informacione, familia ingrete personat e njërë si një qiforo, Kolo, ku dyshohet e jetë pronari ti i fundit, dhe Edmond Kolivaqi, pasi punonin në të njëjtin vend. Unë personalisht për shkak nga logjika ime them që ai mund ta ketë denoncuar sepse i ka marrë zëtorin se po ma ka vjet ose ma ka grabit ose. Mund të bëni denoncim në polici. Po mund të bëni denoncim sepse e ka marrë zëtorin pa i thonë për shkak. Nuk e ka njoftuar. Po, pastaj ka shuka çu lekë dhe shkthy. Kur e pyet grekun për shkak se çfarë ndodhi me vllain apo me zëtorin ku iku dhe erdhi, nuk jep informacion. Ai thotë zëtorin thotë gjeta aty. Pronari që pati konflikt, që nuk i dha parat, ju e keni takuar personalisht të pronar? Vetëm telefon, se kështu nuk. Në telefon, po çfarë ju ka komunikuar? Më thonë lekë ka iku, nuk dim gjë. Normalisht nga ai vazhdon nga pronari grek, por domethënë më sakt. Ke mund di kë ka informacion për kë nuk nga Fieri me origjinë nga Dropulli i Gjirokastrës. Po çfarë ju ka thënë në telefon Edmondi? Ka pasur, si ka pasur marrëdhëniet vllai juaj Skënderi me Edmondin? Me Edmondin ka pasur shumë fëmijë, ka pasur shumë shok. Ka qenë miku i tij? Po. Ai në Londra ka pasur aty ku ka punuar vllai, ka pasur të afër me aty ku ka punuar vllai. Edhe ai dëshoi se ai ka informacion, por nuk tregon. Duhet t'rregoni sinqerisht, edhe të ta dim se bardhë çështja. Çfarë dyshoni ju vetë si vlla? I lutem që se na ndjek në këto momente që të t'japë detaj çfarë di. Kjo është historia e Skëndera Jazdit të dashur miq, apo Miqo, si që thëritej në shtetin grek, në artë konkretisht aty ku punonte, njëri nga Dibra, i cili humbi kontaktet me familjen në vitin 1997, ka kaluar shumë vite dhe nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e Skëndera Jazdit, që nëse ndodhet në jetë, është shëndoshe mirë, i bie të jetë plot 47 vjeç. Unë u bëj thirrje gjithë emigrantëve shqiptarë që e kanë njohur në atë kohë Skëndera Jazdin, pikërisht në artat të Greqisë, nëse e dinë të vërtetën se çfarë ka ndodhur me fatin e tij, të mos hezitojnë qoftë anonim të lidhen me emisionin pa gjurmë. Uroj dhe shpresoj që të marrim lajme për gjitha pasaporta televizive që ne trajtojmë në studion e emisionit pa gjurmë dhe pikrisht me pasaportën e Skëndera Jazdit e mbyll këtë pasdite dashur miq për të ritakuar sërish të nesër. Mos haroni, ne vim live çdo ditë nga Ana në të Premte ora 15 në Report TV. Bashmirupafshim.